2400 serbë nga Kosova marrën ftesa për trajnim ushtarak si forca rezervën kuadrë të poligoneve të ndryshme ushtarak e serbe. 3 ditë për para vrehet një prezencë e shtuar e ushtrisë serbe në 3 pjesë të kufinit me Kosovën. Trajtimi një vepre si terrorist ose jo terrorist në varet për sistemit politik të një shtetit. Disa shtete tjera satelitet të diktatoriale cilat kanë raporte të afërta me Rusinë dhe Serbinë, ato i trajtojnë si veprime çlirimtare. Kjo është sulm terrorist dhe ky sulm terrorist është qartë sipas gjitha indikacioneve që është i sponsoruar nga Serbia, i pregaditon për një kohë gjatë nga Serbia dhe këto pregaditje mund të argumentoj me disa shembuj konkret. Për shembull, 3 ditë për para vrehet një prezencë e shtuar e ushtrisë serbe në 3 pjesë të kufinit me Kosovën. Manej, si pas disa informacioneve të argumentume cilat janë publikuar dhe në internet, 2 javë ma për para gjithë specialist për luft antiterror në Serbi, ose për veprime diverzante kanë pranu ftesat që t'jenë në gjenjet e gatishmërisë luftarake, t'jenë në disponim të ushtrisë serbe. Manej, retorika presidentit Vučić në Kombet e Bashkuame, ju e keni pa, e cili akuzon rand policinë e Kurtit për dhunë sistematike ndaj serve, për krimin në jetet pa durushme ndaj serve, e cila thjesht kishte për pas për qëllim vetëm argumentimin ose legitimimin e një dhunë e cila mund të pason ma vonë. Do të to janë disa indikacione cilat kanë tregu se thjesht Serbia e qëndron prapa këti do të veprimi, të terrorizme është një qeshtë të tejtë ndërlikume. Trajtimi një vepre si terrorist ose jo terrorist në varet për sistemit politik të një shtetit. Po është një se të ne është culmi qartë terrorist. Për bashkësinë ndërkombëtare është culmi qartë terrorist. Për komplet bashkimin evropian është culmi terrorist. Po është një shtetet dhe bashkuin, bota demokratike është culmi terrorist. Mirë po, për Serbin, Rusin, dhe disa shtetet tjera satelitet të diktatoriale cilat kanë raporte të afërta me Rusinë dhe Serbinë, ato i trajtojnë si veprime çlirimtare ose grupe çlirimtare të cilat kanë ndërmarrë aksione me qëllim të realizimit të interesave kombëtare serbe në veri. Kosova në këtë drejtim duhet natyrisht vetëm të ofron provat dhe faktet cilat dëshmojnë për involvimin e Serbisë në këtë sulm, dhe provat janë qarta, ju e keni pasur është një arsenal i fuqishëm i armatimit i cili nuk blehet në tregun e zi. Nuk është ky armatim i cili ka mbetë vetëm nga tërheqja forcave serbe nga Kosova pas luftës ose më njëherë pas luftës, po është një armatim i ardhur në modern, i ardhën në mënyrë sistematike dhe në mënyrat ndryshme në Kosovë. Mënyrat e ardhjes e atjerë matimit janë të lamive të ndryshme, ju, kur zbatohet dhuna terroriste? Atëherë, kur humbet shpresa se qëllimet e dëshiruara politike nga grupet e tila terroriste, mund të realizohet në rrugë paqësore. Për deri sot, Serbia e ka humbë komplet shpresën se mund të realizohet qëllimet e veta do të atë bashkimin e komuneve serbe në formën e dëshiruara me element ekzekutiv, me elementet shtetësis, kur e ka humbë besimin se mund të kthenë sovranitetin në tërë teritorin e Kosovës ose në pjesën e veriut, atë çka i ka meta ja? Në sensibilizimi opinionit ndërkombëtar në përmes shkafit, dhunës terroriste dhe pikrisht me qëllim të realizimit të dhunës terroriste, Serbia, po ju të tam hapur, si pas një burimi i cili është natyrisht zyrtar, nuk është edhe i fshekt në të aspekt, 2400 serbë nga Kosova marrën ftesa për trajnim ushtarak si forca rezervën kuadrë të poligoneve të ndryshme ushtarak e serbe dhe tash paracitet pytja, qka trajnojnë ata, qka mësojnë ata në ushtrinë? Mesin e tyre, ftesa pas ka marrë dhe Milan Radojqic, si që pa nga kronika kolegu tonë. Shiko, pavarësisht faktit se komandanti e mohoj pjesëmarrjen e tij, prapse prapo jo. Por pranoj që ka pasur ftesa. Po, natyrisht. Sipas tyre të gjithë serbët e Kosovës kanë ftesa dhe 18% të personave të aftë për luftë, moshës
18-60 vjeçare nuk ju kanë përgjiz ftesave për pjesëmarrje në aktivitete trajnuese luftarake, vetëm 18-20%, pjesa tjetër po mirë, por këtu duhet me pas parasysh, se përderisa nën kryetari liste serbe, si një personalitet me ndikim të fuqishëm në Serbi, unë jam i bindun se përderisa mbante uniformën në mënyrë tillë të profesionale dhe armatimin, edhe ai ka krye trajnime të caktuara, mirë po është e mundshme se emni i tij nuk është evidentu, por edhe në tardhme në afërt në qoftë se autoritetet serbe ofrojnë listën e trajnuesve nga Kosova autoriteteve ndërkombëtare, mund të mos figuron emni i tij për faktin se personalitetet me ndikim të veçantë nuk evidentohen kur hyn në poligonet e tilla ose të hyn në ambientet e institucioneve të ndryshme të sigurisë.